Mirosina 9-vjetore të ndarjes nga jeta të ish-kryetarit komunës së Istogut Fadil Ferati, duke filluar nga ora 12, u bën homazhe dhe vendosje kurora lulesh tek vari i të ndjerit në varrezat e fshatit Gurakoc. Pjesë e këtyre homazheve ishte edhe kryetari i komunës Haki Rugova me bashkëpunëtor si dhe përfaqësues të tjerë nga jeta politike dhe shoqërore. Që deputeti i Parlamentit të Kosovës nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës Ismet Beqiri tha se kjo është një ditë dhimbje dhe krenarie dhe se kryetari tashmë i ndjerë Fadil Ferati ishte kryetar i Pashoq, po ashtu ishte bashkëpunëtori i afërt i Ibrahim Rugovës. Po sot është 9-vjetori i vdekjes gjithsesi shkuers në amshim të kryetarit Fadil Ferati, kryetarit Istogut dhe të degës së LDK-s në Istog. Pa dyshim që çdo herë kjo ditë, kjo datë për ne shënon edhe ditë dhimbje, njëkohësisht edhe krenarie, për një njeri që ka qenë një njeri i devotshëm, i përkushtuar, një intelektual, një kryetar shembull i komunës, një kryetar po ashtu shembull i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe një bashkëpunëtor i ngushtë i presidentit Rugova, kështu që për gjithë ne që kemi pas nderin, privilegjin, knatësin të punoj me te, sigurisht që ditë është ditë edhe dhimbjes, njëkohësisht edhe krenaris për gjithë bagazhin që e kalon dveprimtarist të punës të ti, sigurisht është ditë dhimbjes edhe për familjen e të ndjerit kryetarit, por njëkohësisht duhet edhe ta ne të jemi krenar me një njeri që farë ka qenë Fadil Ferati, pa dyshim që gjithë i ju mungon dhe ne sot të zbashku me kryetarin e komunës Zotin Rugova dhe kolegët e mi të kryesisë dhe gjitha aktivist, gjithë kjo ardhje çdo herë dëshmon respektin që ka gëzuar dhe gëzon edhe pas shkuarjes në amshim kryetari Fadil Ferati. Haki Rugova, kryetar i komunës së Istogut, shprehu mirënjohje dhe respekt për punën e tij, që ai bëri për komunën e Istogut, si dhe për lidhjen demokratike të Kosovës në përgjithësi. Po sot jam në 9-vjetorin, me rasin 9-vjetorin të vdekjes e Fadil Feratit, Kryesia Qendrore Lidhjes Demokratike këtu, sekretari i Lidhjes Demokratike, unë sekretari komun me strukturat komunale, me degën dhe dekes dhe me qytetar në shprejet të respektit të madh për Fadil Feratin, sekretari parë i komunës i Istogut, në kryetarin e Lidhjes Demokratike, kryetarin e degës, dhe shprehje mirënjohjes për punën e tij të madhe që ka bërë për Istogun, por edhe për Lidhjen Demokratike në tërësi. Të thotë kjo është ai respekti që bëjmë ne së bashku me gjithë ta qytetarët e komunës Istogut që kanë qenë dhe ma gjerë. Faleminderit.
Ndërkat Qnaser Osmani, deputeti i Parlamentit të Kosovës, njëherësh edhe bashkëpuntori dhe miku i cili ju gjendë pranë deri në momentet më të fundit e jetës, ndau kujtimet nga jeta e ti dhe tha se pjesa me bukur e jetës e ti ishte shoqëria me Fadil Ferratin. Zëtër Osmani, ju e keni njoft nga afër Fadil Ferratin. Deri në momentet të fundit e jetës e ti ju keni gjetë pranë. A kimin e evoku ndaj kujtim që të kam betë në ato ditë të fundit e jetës e Fadilit? Po, sot është një ditë që na e kujtojna me malë, si një trashëgimi të madhe politike të Lidhës Demokratike krejt veprat e Fadil Ferratit. Normalisht e jeta tina si udhëhes në komunën e Istogut, si udhëhes në Lidhën Demokratike të Kosovës, para si gjitha si shok, normalisht e për krejtë këtë kohë ka dhe kujtime të bukra me të, ka kujtime të mira, po pjesa e fundit e jetës janë kujtime dhemshme, po në kam pas qatë fatë qatë privilegjë të jemë shokujtina i apërt, ndaj momentet e fundit, dhe kjo atë është mu normalisht në për cilë të rjetën si kujtime ta, po veçanërisht në ditë veçanta se kërë kjo që është për me kujtu me madhë. Thjesht, ka pas momente të cilat folën, të cilat nuk folën, po kryesisht pjesa më e bukur e jetës time dhe më dhanë ka qenë shoqënia me Fadil Ferratin dhe gjithë ata shokët e tjerë, ku edhe ti zeqë bëjnë pjesë shoqërisë të ngushtë me Fadil Ferratin, konsideroj që është pjesa më e bukur e jetës deri më tash. Ju dhe matutje vazhdoni ta përkujtoni për herë Fadilin? Po, është pjesë pjesë ime, domethënë pjesë mendimit tim, kujtimit tim, pjesë shpirti zemrës time, normalisht është pjesë pandome e jetës time të matutjeshme, domethënë thjesht është e paimagjinueshme, domethënë jeta pa kujtuar Fadilin edhe pa sidomos në disa momente kur ke nevojë për me dikon me bisedua edhe me nda apo më këshëllua dhe normalisht mendja njërë instiktive shkën të Fadil Ferratin. Faleminderit shumë. Faleminderit. Këshilltari Ibrahim Rugovës, Sali Cacaj, njëkohësisht edhe bashkëpunëtori i tij, i cili tha se çdo fjalë për jetën dhe veprën e tij është e mangët. Karshi punës dhe veprës që ka lënë gjurmë në jetra tona, tha Cacaj për tashmë të ndjerin Fadil Ferrati, sepse ai vërtet e meriton. Zotri Cacaj, ju sot keni ardhur dhe jeni bu pjesë e përkujtimit për 9 vjetorin e vdekjes e Fadil Ferratit. Ju njifën e si njeri ndër bashkëpuntorët më të afrën të Ibrahim Rugovës. Në mesin e njerëzve më të afrën të Ibrahim Rugovës ka qenë edhe Fadil Ferrati. Qka kime në evoku nga jo kohë dishka për Fadil Ferratin? Qka do që thëmë, është shumë pak në krasim me madhështin, me kontributin, me punën dhe me angazhimin e Fadil Ferratit, si një njëri jashtëzakonshëm që ka dhoni kontribut te për të malë për lirin dhe pavarësinë e Kosovës dhe shtetë ndërtimin e Kosovës. Po sa qërishë si një ndërkryetarët më të sukseshëm të komunës, unë e kom pas qatë ndërë dhe qatë fatë të presidenti për të qenë, kemi qenë bashkarisht antarë të kryesis, ka qenë një ndërshtyllat kryesore të kryesis, me vizionet e ti konstruktive dhe presidenti Rugova ka pas një konsiderat të jashtëzakonshëm për Fadilin, vizionin e Fadilit, punën e Fadilit, qëndrimin e Fadilit dhe karakterin e Fadilit. Faleminderit shumë. Ishte në knasësi, faleminderit. Fadil Ferrati ka ndëruar jetë më 30 janar të vitit 2010, duke mbetur një ikone pashlyeshme dhe një faktor i rëndësishëm për zhvillimin dhe ndërtimin e komunës së Istogut.